Mësoni në disa sekonda për dobitë shëndetësore të agjërimit. Sipas studimeve shkencore, agjërimi ndikon në humbje të shëndetshme të peshës, rregullon ndjeshmërinë ndaj insulinës, riparon qelizat, përmirëson shëndetin e zemrës, aktivizon aktivitetin e trurit, nxit hormonet e rritjes, forcon imunitetin, rregullon tretjen, rrit energjinë, lufton ankthin e depresionin. Të gjitha këto dobi mund të verifikohen në punime shkencore nga mjek të ndryshëm nga e gjithë bota.